Gjykata e apelit ka shtyrë seancën ndaj ish efektivit të forcave speciale Arber Papleka i akuzuar për vrasjen e Pierin Gjuvanit. Gjykata kërkoi plotësimin e akt ekspertizës nga grupi i tre ekspertëve për ngjarjen e datës 7 për në datën 7 maj. Gjykata e apelit tha se detyrat nga ekspertët nuk janë përmbushur përfshir edhe kqyrjen e pamjeve filmike, duke vendosur që akti i ekspertimit është kështu i paplot. Gjykata kërkon ekspertëve që të plotësojnë akt ekspertimin dhe të jepet përgjigje pyetjeve për distancat mes viktimës dhe secilit person që ka qelluar.